Mirë mbrëma dhurues të sportit, po ndiqni emisionin Minuta e fundit të Klan Kosova. Unë jam me Manuel Cyla, fillimisht unë jam me kryetitujt. Përfaqësuesja e Kosovës dhe kombëtaria e Shqipërisë janë të gatshme për ndeshjet kualifikuese për botërorin Rusi 2018. Përderisa Kosova ballafaqohet me Turqinë në Antalya, Shqipëria e pret Izraelin. Dera për kualifikimet në kampionatin evropian është hapur dhe përfaqësuese së Kosovës në konkurrencën e femrave. Kështu, ekipi grup moshave 19 vjeç do të bëj pjesë në grupin e parë, ku është dhe kombëtaria e Gjermanisë. Këtë zbuloi Shorti që hodh të premten. Përfaqësuesja e Kosovës në futboll e ka zhvilluar sot stërvitjen e tretë dhe të fundit para ballafaqimit me kombëtaren e Turqisë për kualifikimet e kampionatit botëror Rusi 2018. Në konferencën për media, përzgjedhësi Albert Bunjaki ka deklaruar se shpreson që kësaj radhe fati të jetë me djel moshat e tij. Ai ka shtuar se është e rëndësishme të merret një ose pse jo dhe tri pikët e plota nga kjo sfidë shumë e vështirë. Por fitoren parashikuesve të vet e do shumë edhe kombëtaria e Turqisë që udhëhiqet nga përzgjedhësi Fatih Terim. Ky i fundit për të përditshmen Sabah ka thënë se për të kualifikuar në botëror duhet fituar të gjitha ndeshjet si vendos, prandaj kjo vlen edhe për Kosovën. Ndryshe, përfaqësuesja e Kosovës në Turqi është bashkuar edhe Donis Savdijaj, por që ende nuk ka marrë lejen për të luajtur. Sfida Turqi-Kosovë zhvillohet të shtunën në ora 18. Në selinë UEFA-s që gjendet në Nion të Zvicrës, të premten është bërë tërheqja e Shortit për kualifikimet e kampionatit evropian për U19 në konkurrencën e femrave. Përfaqësuesja e Kosovës është përfshirë në grupin e parë së bashku me kampionën e 6 fisht në këtë grup mosh Gjermaninë. Derisa pjesë e grupit janë edhe Islanda dhe Mali i Zi. Në Short ka qenë e pranishme edhe përzgjedhësja e Kosovës Afrodita Fazlia. Futbolistët e kombëtarës së Shqipërisë e pranojnë se sfida ndaj Izraelit do të jetë e vështirë, por shumë e rëndësishme. Por futbolistët Elsed Hysaj dhe Azdren Lulaku thonë se kuqezint e kanë për synim kualifikimin për botërorin Rusi 2018. Kretë përgatitjet i bën për kundërshtarin e tyre të katërt. Kombëtaria e Shqipërisë të shtunën do të ballafaqohet me Izraelin në kuadër të kualifikimeve për kampionatin botëror Rusi 2018. Por mbrojtës Elsejt Hysaj e pranon se kjo sfidë nuk do të jetë e lehtë. Është një ndeshje shumë e vështirë sepse Izraeli, siç e dimë gjithë, nuk është një skuadër e lehtë për të përballu, po besoj që jemi duke përgatitur shumë mirë dhe ndeshja që u spostu nuk besoj që ne futbollistët kemi problem, mjafton të jenë siguria gjithë njerëzve që të vinë, ta shohin ndeshjen qetë dhe të jenë kënaqur me gjithë ndeshjen. Ndërsa Azdren Lulaku do të ishte më i lumtur po të shënon të Izraelit. Ku të fut në fush nuk mendoj për gol, mendoj vetëm të ndihmoj sa më shumë ekipin, në këtë rast kombëtarin, por nëse vjen është një gjë shumë e mirë dhe shpresoj se do vjen edhe të shtunë. Megjithatë, synimi i futbollistëve të kombëtarës është kualifikimi për kampionatin botëror në Rusi, ndonëse nuk është e lehtë. Objektivi jam është kalojmë në Rusi, siç kemi pas objektivin e Francës. Gjithë mendojnë se është i pamujtën, gjithë mendojnë se gjithë do arrim, po ne si që kemi të regu një herë, kemi arritur dhe besoj që i me këtë skuadrë që kena, do mundojmë i të krymë këtë ndeshjen e parë që kena të shqitë fështirë shumë me Izraelin, pas e do mendojmë për ndeshjet e tjera dhe për kualifikimin. Kombëtaria e Shqipërisë ka marrë edhe një lajm të mirë para sfidës me Izraelin. Në dispozicion të përzgjedhësit Gjani Debiazi do të jetë sulmuesi Armando Sadiku, që shkaku i lëndimit nuk u paraqet kundër Liechtensteinit dhe Spanjës. Golden State e kanë poshtër ekipin e Denver në kuadër të ligës më të fortë të basketbolit në botë, NBA. Në këtë triumf, më së shumti ndihmoi basketbolisti i tyre, kryesor Stephen Curry, që realizoi 33 pikë. Fitore regjistroi edhe Los Angeles Lakers. He had 19 points on the game. Then Steph Curry. Stephen Curry nuk ka kush e ndal. Në përballjen Golden State kundër Denver, ai shënoi 33 pikë. Kjo lojë u vendos vetëm nga treshet pasi Curry e Thompson po bombardonin nga çdo pozitë.
Në fitore 125-101, basketbolistët e Warriors shënuan 14 trishe. 28 pike shënoi DeMarcus Cousins, por që nuk mjaftuan për fitore ndaj LA Lakers. Sacramento Kings psoi 101-91, te fituesi Lakers më së miri luajti Lou Williams. Me vetëm 3 pik dallim fitore arriti Chicago Bulls, ata mposhtën Miami Heat 98-95. Në këtë përballje shkëlqyen Jimmy Butler fitues dhe Hassan Whiteside Humps, të dy shënuan nga 20 pik. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama e ka pritur për hir të fundit në këtë detyrë kampionin e NBA. Në zyret e tij ishte skuadra e Cleveland Cavaliers që u përkujdes t'i adhuroj një fanell të ekipit. Po e kryen njërën ndër detyrat e fundit në shtëpinë e bardhë. Presidenti në largim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama ishte në koqiri skuadrës Cleveland Cavaliers, të cilët u shpallën kampion në NBA sezonin e kaluar. Welcome to the White House. Pas i uroi mirëseardhje kampionëve, Obama vlersoi lart rikthimin që Cleveland e bëri në finale kundër Golden State Warriors. You saw it in those last three games. Put up some of the Keni arritur të bëheni ekipi i parë që nga seria prej 3-1 për Golden State jeni kthyer dhe jeni bërë kampion. Kontributin më të madh padyshim se ka bërë LeBron James, i cili me punë të përkushtuar është model për sportistët. Ai arriti t'ia plotësoj ëndrrën vendit dhe klubit të tij duke fituar titullin e parë në historinë e Clevelandit. Pas fjalimit, Barack Obama pranoi dhuratë nga basketbollisti Kevin Love, që ia dha fanel në skuadrës së Cleveland Cavaliers. E pas 8 vitesh në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama nuk do t'i pres më kampionët e NBA, pasi Donald Trump do ta zë vendin e tij në shtëpinë e bardhë. Gjudistja kosovare Distria Krasniqi është shpallur kampione evropiane për garuesit deri në 23 vjet. Ajo mori këtë titull në kampionatin evropian U23 të judos që pëmbat në Tel Aviv të Izraelit. Në finale u përball me rumunën Larisa Florian, ndërsa në gjysmë finalit kësaj gare, ajo në poshtë italianen Fabiola Pidroni. Pas Distria Krasniqi që arriti medaljen e art, edhe Akil Gjakova ka fituar medaljen e bronzt në kampionatin evropian në U23. Gjudisti kosovari kategorisë 7-3 kg në luft për këtë medaljen pushtri izraelitin Nikola Gardasevic. Gjakova i regjistroi 3 fitore e një humbje deri te medalja e bronzt. Kjo është minuta e fundit për sonte, natën e mirë.